Mirëserdët, mirëserdët në studion 4 të Radio Televizion Publik Shqiptar. Jemi në episodin e 11 të Kur Gjiroj Një Film. Dhe sonte, nuk do të drejtojmë një film. Sonte do të përpiqemi, në ato minutazh që kemi në dispozicion, që të flasim, të kujtojmë, një nga artistët më të mëdhenj të skenës dhe të ekranit Shqiptar. Në base më të madhe. Sonte në Kur Gjiroj Një Film, do të kemi një nga programet e ciklit In Memoriam, për një artist që të gjithë ne kemi fat të madh sot e kësaj dite që mund ta shohim nëpërmjet teknologjisë në veprat e tij në teatr, në kinema, në televizion dhe gjithandaj. Për cilin artist po flas? Sigla. Gjithmonë më e bukur sigla e Kur Gjiroj Një Film. Faleminderit shumë orkestrës, faleminderit të gjithë juve, faleminderit maestro Gjergjit që s'e ka mendi, po kërkon partiturat dhe faleminderit kuptohet edhe kapitenit të formacionit muzikor Shpëtim Saraçi. Duhet ta kitë për Shpëtim. Sot do kemi një mbrëmje më të gjatë se zakonisht për orkestrën, po e di që do kënaqeni, nuk do lodheni. Që nga ika parakoshme e Menushka Bashit, ciklet speciale In Memoriam të Kur Gjiroj Një Film, nisën në një mënyrë tjetër. Ne kishim planifikuar tjetër gjë, pastaj nuk kemi si të ndërhyrim në fenomenet jetësore. Ky në fakt që do ndiqni sot duhet ishte i pari nga ciklet In Memoriam që do të bëhen brenda Kur Gjiroj Një Film. I dedikohet një cikël që i dedikohet tërësisht personaliteteve shumë të mëdha të artit shqiptar që janë ndarë fizikisht nga ne, po që ne kemi fatmirësisht mundësinë që vazhdojnë të ndjekim në ekrane, në kompjuter, në celular, ku do. Sot do të flasim në kuadrin profesional në fillim dhe pastaj edhe pak në kuadrin human, në kuadrin njerëzor, sepse me njeriu ishte shumë i lidhur ky personazh, për një nga më të mëdhenjt, për më të madhin e më të mëdhenjt me base, për nderin e kombit Kadri Roshin. Do janë shumë të ftuarit në program sot. Ne do nisim me një aktor që shumë i njohur në teatr, në televizion, për të gjithë ju në shtëpinë tuaj, për gjithë publikun që është këtu në sallë. Një aktor që ka një lidhje jashtëzakonshme me Kadri Roshin. Në studion e Kur Gjiroj Një Film është Gaspaja. Mirëmbrëma, Gas. Mirëserdhe, shumë kënaqësi. E imja. Unë ndoqa emisionin edhe të përgëzoj sinqerisht. Faleminderit. Faleminderit. Përpiqemi të bëjmë gjëra të mira dhe gjithmonë në shërbim të artit, që është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës gjithë secili. Patjetër, duhet. Duhet. Gaz, ti ke një histori jo të zakonshme, po thoya në fillim, me Kadri Roshin, që në momentin që ti lindje, pa e ditur ti ende kush ishte Kadri Roshin, pa e njohur, pa pasur ide. Unë në vitin që linda e kam pasur emrin 2 ditë Spartak. Nuk është era e parë që e them, po më qenë se po flitet për nderin e kombit, pse jo? Babai ma vendosi emrin Spartak. Gjironin një film në Korç, Gurt e Shpistime, mos gaboj, dhe i thot luftarit, si avure emrin? Spartak. Spartak? Jo, do t'ja ndrosh.
Në fakt luaj filmi Spartaku në atë periudhë dhe luftari si duket frymzuar në emocionet e gjës edhe e vendosi Spartak. Kështu që u desh kadriu të vinte dhe më pas më treguan si ishte shprehur përpara se të vendoste. Të ketë dhe gaz edhe mend. Edhe kështu ma vuri gazmen. E mori një djali gjagjaj tim ma të emër më pas, se nuk e linde luftarit binte në tokë. E donte Spartakun, pa tjeder. Spartakun e donte dikun në fis. Ja, dajko, dajko, luftar pa e. Jashtë e donte Spartakun. Por Kadriu, kështu filloj me Gja Kadriun. Një histori pastaj që vazhdoj... Po, sigurisht. Gjatë. Deri kur vdiq. Se ke pasur ti një marrëdhënie shumë të mirë me Kadri Roshin. Po. Keni qëndër një film, keni luetur dhe një film bashkë edhe pse nuk keni pasur skena. Po, skena nuk ishim bashkë, po a i ishte profesori, unë isha djali i vogël i familjes në një prej personazheve. Po flasim për filmin Rikonstruksioni. Po. Dhe mirë po disa skena a ju gjirua në 4-5 qytete dhe me distyre edhe fjeri. Dhe në disa skena vetëm e shifja dhe nuk është se kishim bashk dhe autoritet absolut si në shesh gjirim e ku do, do më thëmë. Dhe kur e shifja ndë njëherë që të tjiret i shikonin filmat e ti Qeshnin, Qanin, sepse i kishte të dyat i jepte. Unë direkt bëja paralelizmin që ky zotria vjen në shtëpi tek ne, piraki me babin tim. Dhe kisha një ndjesi të çuditshme, po flas edhe pak më i vogël. Dhe në rritje e sipër, ai u bë një shkollë më vete për mua pastaj, me këshillat që më ka dhënë dhe me ndihmën sigurisht. E meriton respektin maksimal. Cili ka qenë në gjykimin tënd momenti më emocionues i yti me Kadri Roshin? Ose momenti kur Kadriu të ka emocionuar më shumë, të po i them Gja Kadriu se më duket si kur i jap një grad fisnike me Gja Kadriu dhe po e mbaj kështo. Gja Kadriu ishte vetëm emocionu ardit. Ti e ke njohur dhe personalisht e di vetë. Po, mua më thriste Nipçe edhe pse s'kemi pasur kur të bëjmë, nuk thjesht mbijemi rastisë njëjtë, po ishte Nipçe. Ishte baba jot brenda. Pa sigurisht, nga Lëndë. Kështu që Kadriu ka qenë gjithë emocione. Ka qenë gjithë emocione edhe në jetë kur fliste. E sidomos kohët e fundit kur filloi të rëndohej pak, jepte më dukej si Ezopi real, jepte këshilla të arta. Midis tyre unë e kam thënë dhe në librin që i është dedikuar Kadriut, mbaj mend kur fillova shkollën Akademi të Arteve, mbaj mend që më tha që të jesh aktori i suksesshëm duhet kesh parasysh tre gjëra. Të jesh aktori mirë, aktori i zgjuar dhe mbi të gjitha djali i mirë. Dhe po e them si që tha në një nga këto momente. Tha, po se pate këtë, dhiti në të. Më falni po. Do e lëmë të pasensuruar. Po, a i e meriton mos të censurohet fare. Patjetër, ndaj. Kështu që unë s'do guxoja sigurisht, po e thën nga ai. E kështu më janë ngulitur këto fjali, dhe më kanë ndjekur sigurisht. Dhe mbaj mend që na kapte her pasere kur e linim që do të takoheshim, na kapte me luftarin duke më këshilluar me tone ndoshta dhe të ashpër, pra luftari pasi është për profesionin në raport me mua është shumë i ashpër dhe ndoshta mirë ka bërë. Kur na kapte e shifja dhe babain që pap tërhiqej dhe dëgjonte çfarë fliste ai. Dhe në disa prej rasteve që më kujtohet, kur po rifreskoja kujtimet për para se të vija këtu, në disa prej rasteve a i nuk e kuptonte që kishim debatuar, se ishte luftari që
stoponte, atëre nuk ishte kështu ku je apo parkoj dhe erdha, binte Zilia dhe ishte o Kadriu dhe... o një mik. Kështu që ka qenë autoritar me formën e tij fisnike. Absolut. Për të tjerat ju e dini të gjithë, ja keni par bëmat. Unë po përpishem të tregoj në një aspekt tjetër. Kadri Roshi është nga aktorët e rallë që të cilin të gjithë ne shqiptarët nuk ka nevojë ta përmendim me emër mbi emër, themi vetëm Kadriu. Po, e ka fituar këtë status. Se nuk ka nevojë që të përmendet të shqiptohet emri i plot. Se pe filmin me Kadriun, ishte Kadriu, po të shfaqet me Kadriun. Edhe është një fenomen shumë interesant, shumë i çuditshëm, shumë interesant. Në gjithë ulëmtimin që kemi bërë për programin, po. Edhe në mbrëmjen që organizua për 100 vjetorin e lindjes së Kadri Roshit, është një temë që do e kapim edhe pas pak me të ftuarit e tjerë që do të kemi në studio. Një nga shprehjet shumë interesante e përsëritur nga të ftuarit ishte që sytë e Kadriut nuk i kam parë as gjikundi tjetër. Tek as një aktor tjetër, tek as një njerëz tjetër. Është e vërtetë. Dhe ato sytë ishin aq shpresë. Ndodh rrallë sepse sigurisht plejada e tyre është për t'u admiruar. Unë e them me bindje dhe as me shumë sinqeritet, jo pse i mat është diku aty brenda, po për hir të së vërtetës. Njerëz, unë kam pas dhe fatin t'i njoh nga afër, se kemi biseduar bashkë për disa prej këtyre gjërave, po unë kur transferohesha, kur gjironim, ose që ndiqja babain nga pas, i bëja detyrat e shtëpisë, transferohesha edhe me shkollë, isha i vogël. I bëja detyrat e shtëpisë me partizanë dhe me gjermanë, se ata pushonin, hanin, dhe thoshte, mos të zhvishet as njeri. Dhe haja dhe me gjermanë dhe me partizanë, ose bëja detyrat edhe isha me styre, si me thamë. Këto janë kujtime magjike, nuk diskutohet. Kur ishte pastaj Gja Kadriu Vërdal, si në Shesh Gjirim, apo edhe jashtë, ishte aji në qendër të vëmendjes për atë bonashlikun që tregonte, për atë fisnikrin, ishte autoritar dhe shok paralel, gjë që e kishte edhe në sken, apo në ekran, në pak sekonda t'i jepte dhe komiken, dhe tragjiken, dhe dramën, të gjithë elementët t'i kishte bashkë dhe t'i serviste, t'i servirte. Dhe për t'a plotësuar këtë, mbaj mend kur më thoshte, të gjithë kuadratët e emocioneve janë këtu. Gjithë procesi është si do t'a nxjerrësh. Ky është procesi. Ky është shpjegimi. I ashtu shpjegonte, si që thash dhe të parën. Do t'a përsërisë? Jo, nuk ka. Pyetja e fundit. Po. Në gjykimin tënd personal, filmi, ose jo filmi, roli më i mirë i Kadri Roshit, cili ka qenë? Dhe e di që do më thuash, oh, Ardit, ka 20, nuk e diskutoj. Ku më Ardit? Po, është personali gjë, ndjesia. Këshiltarët. Këshiltarët. Po. Ai është për mua këshiltarët, edhe momentin kur pret djalin mbas i kanë vrarë, me atë fisnikrin, edhe tani që po e flasë emocionohem, dhe më beso, nuk e them që është luftari brënda në film, po e them sepse Kadriu vërtet aty ka një figur kolosi. Ne jemi edukim, pra në përgjithësi, televizioni, arti, është edukim për njerëzit. Dhe ai më së miri skaliti një figur tek këshiltarët ku vërtet nga ato, po ta vini re, shikojeni, u sugjeroj, shikojeni atë momentin kur i vjen djali i vrarë dhe thot ku e mori plumbin, se këto kanë qenë frazat e asaj kohe, litej për luftën, dhe ka një moment stoik dhe duket si i gdhëndur, si kur është skulptur, e ka fituar të statur. Respekt o Gja Kadri. Vetë së ndoshë, Murat. Miqë së ndoshë. Të rroni vetë, të rroni miqtë. Faleminderit. Po nuk më theo, komisar. Ku e mori plumbi?
në balë Murat. Trimi më bajt. Të rojë Shqipëria. Gazi, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Të pres tani për një nga filmat e tu. Gatuaj merë pasere, po prap përgjësia e madhe dhe duhet jemi me këmë në tokë. E po me prap, në studio do vishte, nuk e që bënda. Si qëtemi dhe ne shqiptarët, avash, avash. Ne shqiptarët, avash, avash. Faleminderit shumë për pranim. Kemi reklamat, kemi pas pak në episodin Memoriam për Kadri Roshin. Mosu largonë. Maestro Jorge, kjo ishte pjesë nga kolona zanore e filmit? Lulkuqet mbi mure. Dhe sakt, nuk ka nevojë për prezantim, faleminderit shumë, ju lumshënduar. Për fatin ton të mirë tani në përgatitjen e këtij episodi, kishim një mundësi të madhe zgjedhje për njerëzit që do ftonim në studio, sigurisht ishin gjithë gatshëm, se kush nuk do të vinte në studio televizive aq më tepër në televizionin publik për të folur për Kadri Roshin. Po vendosëm në redaksi që të ftonim një regjisor dhe aktor, pa diskutim shumë të njohur, që në filmin e tij të parë kishte fatin që të kishte në rolin e fundit Kadri Roshin. Zonja e zotrinj, në studio me ne kur xhiroi një film Leonard Bambaj. Faleminderit, faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta të gjithëve dhe faleminderit për këtë atmosferë fantastike që nga buzëqeshja e Saraçit, kaçorreli që tundet i Kaçinarit, deri edhe tek kaçorreli dhe mia jo, se nuk ke si del. Deri tek po kaçorrelin e kanë fjalë. Ah, mirë. Te fjala jote kaçorrele më bën që t'i themi të gjithë audiencës shikojini filmat për herë të dytë. I shoj, i shoj, për dytë, për herë të tretë. I shoj. Zoti Bombaj, përpara se të futemi në detajet profesionale, marrëdhënia jote me Kadriun mbas filmit. Si përkufizoi? Pastaj do hym te filmi, do zbuloni të gjithë se për çfarë flasim.
Unë nuk mund të shkëpus dot sot pas takimit që u bë për 100 vjetorin e tij, për shtypjet e mia atëherë dhe me çfarë përfitova tani nga ky takim që u bë për Kadir Roshin. Unë mendoj që Kadir Roshi është një shembull dhe një model i papërsëritshëm në Shqipëri i asaj që quhet sakrifica njerëzore, nga filloi dhe ku përfundoi. Pra, Kadir Roshi është një personalitet i cili vjen nga skajet e sakrificave ekstreme. Pra, një gagaç, siç flitet. Një jetim. Po. Jetim. Jetim e dim. Gagaç thuhet po që ka qenë. Po. Një hamall. Bileta shitës. Asnjëherë nuk ngjiteshe dot në fillimet e veta. Me mik bileta shitës. Po, bileta shitës. Pastaj sufler në teatr mbasi nuk e pranuan. Dhe sot ai është Akademia e Aktrimit Shqiptar. Hym të filmi. Filmi i parë së regjisor ishte Tingujt e Harresës. Po. Që është i prodhuar nga Radio Televizion Publik. Që është prodhuar nga Radio Televizion Publik. Ti një djalë i ri, regjisor i ri, në eksperiencën e parë, vendos që për një rol shumë të rëndësishëm të filmit, të shkosh të trokasësh në derën e Kadri Roshit. Si u bind Kadri Roshit në 1995? Pesën. Si u bind Kadri Roshit që thoshte po, unë do vi filmi atë, i Nar Bombaj? Atë, përpiqem të jem sa më i përmbledhur. Jo, për edhe zgjuro, nuk ka problem. Unë nuk është se kisha në atë moment as autoritet profesional, nuk kisha as armë financiare që të tundoja dikë me lekët që do i propozoja, por ajo që kisha me vete ishte një histori që unë doja të rrëfeja. Pa ta fatin e matë që Kadir Roshi më priti në shtëpinë e tij, kati 3, kati 4 nuk e di, tek rruga e Durrësit, dhe që në momentin që hyra brenda, unë isha shumë emocionuar, nuk dija sepse do takoja edhe Kadriun, se kisha takuar asnjëherë. Po hyre me mikë edhe ti, domethënë me një referencë, po miku nuk është se kishte një fuqi të madhe. Jo, sa për të hyrë them unë, nuk them pastaj. Sa për të hyrë. Dhe kur u futa, vetëm ajo gjë që Kadir Roshit unë i rrëfeva ishte historia. Pra, u përqendrova fort ke historia dhe thash, mbaj mend kujtohet si tani që kisha bërë si vjesh me vete. Është historia një vajze, që është 10 vjeç, ka shoqëruar vllajën e saj të verbër, duke u shndërruar në një bastun dhe në momentin kur asaj i thret jeta dhe vjen një djalë që ta dashuroj, ajo është midis dashurisë. Të shkoj me këtë djalë, po unë vllajën kurrë nuk mund ta harroj. Dhe ndërkohë, vajzës nga fundi i filmit ka një dramë më vete që ajo kërcënohet nga një verbim i ardhshëm. Dhe në fund Kadriu i thash, "Ky moment është edhe një metaforë e Shqipërisë e cila është e dashuruar me të sotshmen, është gjysmë e verbuar me të shkuarën dhe kërcënohet nga verbimi i së ardhmes." Dhe mbaj mend Falenderoj se duartorgitja tuaj po ma bëni sigurisht po ajo natë që u takova me Kadriun. Dhe mbaj mend për shkrimin e ke qëndisur. Ë? Për shkrimin e ke qëndisur. Bëre prova para pasqyrës për të çfarë do të them Kadriun. Jo, asnjë nuk bëj prova. Jo. Gjithmonë fjalët i kam me vete dhe mbaj mend që kur mbarova, vura re që në sytë e Kadriut unë shikova pash lot në sytë e tij. Dhe thash, "Okej, okay, Nardi, më duket se ja paske arrit qëllimit." Por më lejoni të bëj një ndërhyrje të dashur miq. Kur pash tek mbrëmja këtu që shumë regjizor po thonin që Kadriu shpesh i ka syt me lot, atëherë un tani sot po bindem që ai më duket se s'ka qarë për mua, po ka pas lot nga filma të mbetur. I kishin ngelur lot. Kështu që megjithatë ajo gjë që mua më la pa fjalë ishte reagimi i Kadir Roshit që për mua është sikur e kam në vesh sot e kësaj dite. Bir, gjithmonë këtë e përdorte shpesh. Unë tha, historia më pëlqen fort dhe do të vi, përdori një shprehje që më s'para e përdor, do të vi a priori pa asnjë pagesë. Pra do më thënë pa filluar unë akoma për t'i thënë se sa kishën e sa do. Se ka qëllje kemi se. Dhe pyetja që i bëra vetes, thash, po mimër, tani unë regjizor nuk jam, se s'kisha, se si t'isha, se s'isha, akoma. Ende. Dhe thash, ndoshta thash unë, ajo që kam me vete tani në këtë moment duhet ishte dëshira përvëlluese që kisha për të bërë një film, e cila gjeti një oxhak për të shndërruar në një zjarr artistik që u bë film më mbrapa. Me Kadriun. Dhe ndoshta ky ishte momenti. Pastaj më tha një, filloi kaloi në teknikalitetet. Vetëm kam një merak, të lutem, se ishte në moshë të avancuar. Të lutem, tha, un jam pak pa qef. A mundesh ta të mikursesh të paktën ditët e xhirimeve?
Dhe i thash absolutisht që po, dhe ne menjëherë me gjithë grupin e xhirimit menduam që do ta bënim vetëm 2 ditë xhirimi. Skenat e Kadri Roshit. Mani vesh nesër. Kur ajo kritma të bëhet fjalë. Po fjalë që vërtet. Fjalë që do të rrëfej plot ngjarje e brenga që ky qytet si ka dëgjuar kur në një herë. Keni dëgjuar se ajo britëm i ngjan piskamet e një këngë të vjetër? Për mua, po vërtet një shpirt i harruar. Prandaj jo njerëz, hapini dritaret, hiquni llozën dyreve, sepse nata, nata, do t'u përshpërisi. Do t'a dëgjoni në këngjellët e një oborri, duke u çapitur në kaldramin e shkret, aty ku njerëzit shkelin shumë rallë. Edhe mos u mundoni që ta shikoni. Nga doj që të silleni, ajo është prapa jush. Xhirimi që bëm me Kadri Unardit ishte, për mua ishte një eksperiencë fantastike. Më lejoni ta filloj çik nga kulmi i momentit kur ai interpretonte, që ishte jashtëzakonshëm. Sa hapja fjalën, sa hapja gojën për t'i dhënë një sugjerim, ai e kapi në ajër më njëherë. Dhe kjo gjë ndihet ke regjisorit, se nga që vuan shumë për t'i mbushur vëmendjen e tjerëve, shikoja një njeri, një krijesë njerëzore që e kapte në sekond gjën, e thoshte, "Okej, e kuptoj këtë gjë." Dhe një moment që është dhe në ekran dhe duket, është një moment kur unë i thash, të lutem, është një moment që vajza po vjen me vrap anash, por nuk dua që ti ta shikosh, por ama dua thash që trupi jot, thash unë të japi të gjithë atë mundësi, atë gjuhë që ti e ndjen dhe atë po e shikon. Ti syti ke nga deti. Më ka mahnitur mënyrën se si interpretonte. Ai shikonte nga deti dhe mënyrën se si vepronte me ato grepat e peshkut, duke se sikur po shikonte dhe po e priste atë vajzë. Dhe aty kam thënë me veten time, Nart Bombaj, ti ke përballë një talent botëror dhe shijoje këtë gjë. Ju e dini, besoj në shtëpi, e dini ju në studio në sallë që Kadriu peshkimin nuk e ndau kurrë. Dhe ti përfitove një çik nga rasti për kur xhiruat këtë filmin. Sigurisht, se unë di që pati një furnizues të veçantë ushqimit të freskët. Sigurisht. Sigurisht aty afrohen sa herë që ndihet me prezenca e Kadri Roshit, sidomos në ato kohë, afroheshin kureshtarët, afroheshin njerëzit që admironin shumë, sponsorizohen që drekat edhe ne patëm shansin të hanim një drek. Dhe mbaj mend që në atë drek peshku që po hanim, Kadriu ngriti nga tavolina një peshk dhe më tha birtha, kjo tha është gjuz. Po, i thash unë, isha, zdia akoma, do më dia vetëm notin, dhe kjo është gjuzëta, dhe këtë ta mund të hash, sa të duash, ta dhe nuk ngope shkur. Dhe e kujtoj sot e kësa dite, sa ere që ushqehem, në njerë kur kërkoj gjuzë, vërtet, më kujtoj të Kadriu që a është vërtet një asortiment, një peshk i cilit vërtet të ngopë. Po, veta i ju peshkoj do një peshk juve? Jo, atë dit, jo, nuk peshkoj, gjëja që mua më befasoj atë natë në xhirim, ishte që veç kur ja kput në një moment caktuar, pa pritur, pa i thënë gjë fare, si që fillon aktori dhe e ndjen që kamera u ndes dhe po xhiron, ai kput një këngë a cappella labe, po vjen lumi turbullon, më duket një gjë e tillë se po më kujtohet, dhe ishte një mrekulli, një mrekulli, domethënë thash, okay, ky është sponsor mbi sponsor, domethënë me zërin e vet a cappella, imagjino të këndoj a cappella një aktor që është më i madh i Shqipërisë, imagjino çfarë performanse që vjen nga shpirti i tij. Dhe na la dhe na la pa fjalë, pikërisht me atë gjë. Mos është mbytur njëri? Ja. Kote të ngatërojnë këtë ngjarje me brekun e detit. Gjetë ke ka shtëpina, ja. A, mirë ati që i ka zonë derën tuaj. Kam frikë që nuk është vetëm për një derë, ma. Pësë një një huë, dhe të bje, ja.
Kurse tjetra pasaj, po kthem pak e dreka, gjatë kohës që po flisnim, më thatë, vura retha që ti tha, vuan shumë, vrapon shumë, përpiqe shumë, e kuptojta që e do fort këtë profesion. Dhe aty, të dashur miq, unë do doja nga gjithë kjo mbrëmje, çfarë unë po flas, kjo do ishte ndoshta shpreha që do doja njerëzve ta ndaja dhe ta mbanin mend. Një moment caktuar më tha, ki guxim, mos ki frikë, se goda derdhet nga frika se mos derdhet. Goda derdhet nga frika se mos derdhet. Një herë e tha, një jetë do ta mbaj mend, sepse aty pashë ishte e zopi shqiptar, i cili më dha një porosi që thash që nga e jashtëzakonshme. Jemi në studion e Kur Gjirohet Një Film me Leonard Bombain, po flasim për Kadri Roshin. Dhe nuk ka nevojë të shtoj asnjë gjë tjetër. Kemi pak reklam. E kthehemi pas pak, mos u largoni. Po mba e shnime, bravo! Maestro Gjergji, kjo ishte pjesë nga filmi... Rrethimi i vogël. Nga Rrethimi i vogël, dhe Gjergji ma thot në këtë qetësinë e madhe, Rrethimi i vogël. Një tjetër film, jashtëzakonshëm, ende nuk e kemi trajtuar Rrethimi i vogël në Kur Gjirohet Një Film, do arrim edhe aty, po edhe këtu, Kadri Roshi kishte një rol shumë domethënës, me një shprehje shumë të mirë, që është në gjithë përshkrimet, qofse do kërkoni përshkrimet për filmin Rrethimi i vogël. Do arrini të gjeni, nuk po e them unë. Kërkojeni vetë, është shumë interesant. Jemi në studio me Leonard Bombain, që po na tregon Kadri Roshin në filmin e tij të parë, kur Kadriu bënte filmin e fundit. Dua të di, i dashur zoti Bombain, në këndvështrimin tënd si regjisor, si aktor, çfarë bënte specifikisht Kadri Roshin një akademi aktrimi të gjallë? Tre gjërat me njëherëshme. Kadri Roshi, në filtrin tim profesional, me kaq eksperiencë kam, është pusi i përjetimit shpirtit njerëzor. Është maja e transformimit psikofizik dhe tjetra është një shembull i jashtëzakonshëm i vetë disiplinës. Pra, një aktor në moshë avancuar i cili bënte ushtrimet si që bënë studentët në vitin e partë akademisarteve, a i bënte në rolin e titin 160 po njësoj. Ushtrimet thime të aparatit folios? Ato ushtrime? Por të mos thënë pasaj analizat në rol.
Dhe imaginoni që përflasim për Kadri Rosh. Mbaroi filmi. U montua, u shfaq. Pra u përgatit dhe u shfaq. Të tha gjë? Të tha një gjykim, një vlerësim, një vrejtje, një kritikë, si të duash ti? Jo, ai mua më dhuroi një gjë fantastike, përveç urimit, përgëzimit, përqafimit, që mua do ishte gabim që ta harroja një gjë të tillë, Kadriu në shoqëronte shumë edhe një modesti jashtëzakonshme. Domethënë shumë shpejt, brenda 10 minutash me të ndjehesh sikur ishe i barabart, sikur ishe biri i tij prej vërteti, dhe këtë lloj transmetimi emocional ai kishte, nuk e kishte vështirë Kadriu të silleshe me njerëzit modest. Domethënë e kishte pjesën e vet. Dhe në film sigurisht unë e pata këtë lloj përgëzimi prej tij, e pata përveç kësaj, e pata edhe një CV, e pata një kartë vizitë të filmit tim të parë. Ej, kam aktorin më të madh të Shqipërisë dhe këtë madhuroi pikërisht Kadri Roshi. Dhe gjërat e tjera pasaj që unë mund të kujtoj është filmi u transmetua, pati suksesin e vet, pati zakonisht kishte edhe pyetje. Kjo metafora e këtij filmit, ku kërkon të dal? Dhe unë kisha më njëherë mbrojtjen e menjëhershme që edhe sot e kësaj dite. Për ata që duan të shikojnë filmin Tingujt e Arresës, mund t'i them të gjithëve, nëse nuk keni kuptuar ndonjë gjë dhe ka mbetur akoma pa u përtypur, dëgjoni peshkatarin që luan Kadri Roshi. Ai sqaron të tëra. Jam kurioz për diçka. Se e tham, filmi i parë, emocionet, frika, pasiguria, të gjitha nuk diskutohet, dhe prania e Kadriut pastaj, që ta 10 fishon peshën e përgjegjësisë, se nuk besoj se mund t'i lejojë vetes ndonjë lapsus profesional. Sigurisht. A ndërhynte në skenar? Në rastin tim, ai pati një moment që u shndërrua në një debat midis Kadriut edhe meje. Po ishte i debat shumë konstruktiv, shumë, do përdo një, jo me fjalë të mëdhaja, por ishte një moment ku në film, dikush ndalon dhe thot: Më falni, a është larg prej këtë ishull i shkret? Më shkoni me makinë, ka balt, ka lumën dhe, është 20 minuta nuk është më kam. Dhe Kadriu më thot: Mo, birë, mos valesh shkruar gabim këtë tekst, tha, duhet të them fillim, tha që është një orë larg në këmë, pasaj ti them mos shkoni me makinë. Dhe reagimi imi më njëherëshëm ishte i thash po ti je kaq plak i mençur, kaq i urtë, saqë më parë kujdesesh që t'i japësh kujdes të tjerëve, pastaj ti tregosh rrugën se ku shkoj. Kishe meraku një. Ah, më tha dhe aty mora një përqafim. Aty mora përqafim e Kadriut. Por nuk ishte debat. Por këto ishin ato momente që mua më çuditse dhe më habiste me atë reagimin e tij të mënjëherëshëm. Ishte një diskutim kreativ, domethënë, gjë. Dhe gjë tjetër që më ka surprizuar shumë Në Akademinë e Arteve, unë mbaj mend edhe diçka që e kisha parë më përpara dhe më duhet ta riprodhoj si një kujtesë vizive, e cila më tregonte se kush ishte ai Kadriu që unë takova në sheshin e xhirimit. Nuk e di të dashur miq që jeni në ekran, më besoni, kam parë me sytë e mi një tekst që Kadri Roshi kishte rol dhe aty në një faqe sa që ishte teksti i shtypur nga autori, po aq zgarravina ishin fjalët që shkruante Kadri Roshi mbi tekstin. Pra kjo është prova e bashkautorësisë, që aktori është bashkautor me autorin. Tani pyetja është çfarë shkruante? Thekset logjike, ndarjet e fjalëve kur merrte frymën, nën tekstet, monologjet, prandaj ndonjëherë ana shfaqjes kishte fjalë pa fund me stilolaps të shkruara. Një faqe, vetëm një faqe. Dhe unë thash, o, zoti madh, si mos ti. Pyetja ime e fundit, ja bëra edhe zotit Paja për para, po ja bëra edhe juve zotit Bombej, si pas jush, si pas te, në gjykimin personal, profesional, si të duash, cili ka qënë të pak të në film, roli më i mirë i Kadri Roshi? Okej, okay. Unë do t'a jap të përgjigjen, po do të më lejosh të tregoj edhe një breng të madhe që kam nga i dhe me Kadri Roshin. Të lutem, patjetër. Por do të për fillim po përgjigjen për filmin. Në kohën që jemi rritur atëhere, ndjeshmëria, transformimi i tij, qoftë psikofizik, për mua kujdestarit e Lulkuqet Mimore ishte jashtëzakonshëm, ndërsa monologu i tij që atë e bënte një enë ndjeshmërie jashtëzakonshme ishte misioni për të detit,
Kur ai rrëfente një monolog dhe më lejoni, unë do përpiqem pa turp fare të imitoj momentin kur ai thoshte për një vajzë që kishte parë dhe ishte ajo vajza mamunzi. Nuk fliste më, vetëm o, që ishte. Ato leshat e saj, o Raman, Raman, Gjyrë Floridi. Një të Pa po, trimat flok dredhur të Venetiku t'i vinin në rotull, vdisnit për te. E, mirë po, ajo... Si e shpirti njeri ju të vazhjim. Tani me thonë në dashur mik, si mund ta shkruaj autori këtë gjë? Me homë, nuk e shkruaj. Ndërsa, ajo që unë do doja të mbyllë me pyetjen e fundit, unë do doja të dashur miq, Brenga. Brenga. Nuk do të isha i mirë fort, në qoftë se nuk do të rrëfeja një breng që unë kam sot e kësaj dite me vete, nga një histori me Kadri Roshin. Të lutem. Kur filmi ka mbaruar, mbas 7-8 muajsh, Shqipëria po përjetonte një dramë të madhe ekonomike. Pra, jemi gjithnjë të tingujt e arresës. Tingujt e arresës. Kur ka mbaruar mbas 7-8 muajsh. Pas ka mbaruar filmi im, pra, në 97. Në 97, o, bo. Po, pra firmat piramidale i kishin zbrazur xhepat e të gjithë shqiptarve, nuk bëshe fjalë për asnjë lloj përjetimi, asnjë lloj finance në për xhepa, dhe ishte një moment kur unë me të fejuarën time, si tani më kujtohet, isha ulur tek piramida dhe aty të dy bashkë, dy të fejuar hanim fara kungulli. Për drek. Shkëmbenim dashurin tonë me njëri tjetrin dhe e vetëmja zhurmë në atë vapë gushti se këshumë kujtohet, që dëgjoheshe për rreth ishin vetëm era që merte lëvozhgat e farave që lenim aty dhe vjen një fjalë nga Kadri Roshi. Bir, a do ketë ndo një pagesë të vockël sa mundet nga i film? Dhe unë ngela pa fjalë, sepse aty kuptova që jo vetëm Shqipëria ishte zbrazur, pa aty unë kuptova edhe aktorin më të madh të Shqipërisë ishte në nevoj. Dhe kjo më emocionoi shumë dhe ndërkohë unë nuk isha asnjë katësi dhe në xhep. Kështu që gjë e vetme që mund të bëj tani është që t'ia rrëfejmë vetes time audiencës këtë borx që unë ja kam me vete Kadri Roshit, të cilit nuk mund ati paguaja, por ama sa herë që shikoj filmin e ti, ose filmin ton që bëm së bashku, dhe kur dëgjoj këngën e ti që këndon në filmin ton, unë e konsideroj si një monedh e cila hidhet në ajër dhe nuk bie kur, sepse për mua Kadriu ngelet një Netflix i përnatshëm i imi i papaguar. Është Ma dhe në dhe unë i kashtoj dhe të mbyllë me këto fjalë që a i ndoshta nuk e kishtë nënduar kur pagesën që ta kërkonte, por le ta themi që ajo ishte një shërbim publik që u kthye tek unë si borç, që unë të paktën për të shpëtuar nga mëkati, them ta transportoj dhe këtë borç t'ja u jap falas në një të riu që ka nevoj dhe i në të ardhme. Me premtimin që do vish sërish në studio, kësa radhe për të folur për një film të ndin, okay. Të falenderoj shumë. Rofsh, ishte me ne kur gjiroj një film Leonard Bambaj. Tani për pare të ftuarit radhës, kemi një tjetër kolon zanore. Shumë të bukur të filmat, të njërit për filmat ku ka marrë pjesë ku e luetur Kadri Roshi. Në ndjekim tani.
Ndërsa kësaj radhe maestro Kaçinari ishim me filmin Malet me Blerim Mbuluar. Mbuluar. Po, faleminderit. Me Blerim Mbuluar, se si do ishin ndryshe malet. Faleminderit. Tani dalim në personale. Mbas bisedës shumë të këndshme profesionale që bëm për Kadri Roshi. Me dy njerëz që kanë njohur nga shumë afër, do shkojmë tek mbaset e ai që kanë njohur më afër nga të gjithë. Do shkojmë në rrafshin personal, në rrafshin njerëzor. Që Kadri Roshi vetë kishte shumë qeftë të thoshte. Do të them diçka në fund të programit. Është me ne një tjetër aktor, po që ka të njëjtin mbiemër me Kadrion. I biri të madhit Kadri Roshi, Kliti Roshi! Kliti, shumë faleminderit që pranoi ftesën. Faleminderit juve që më ftuat, por mos harroni të dashur teleshikues, se edhe ky zotëria këtu ka të njëjtin mbiemër me Kadri Roshin. Më mes e shohin në titra. E shohin në titra. Jo, nuk është thjesht që ketë njëjtin mbiemër, por baba i yt i ndritur, i madhi, Roland Roshi, bie në fismet me Kadriun. E, po, ma. E, pra, ta shumë, jo, jo e mi, nuk je një Rosh do si do. Daj më thosht e Nipçe, që të theu. E, pra. Kliti, i dashur, në datë 11 janar, pra, në ditë më parë, organizua një mbrëmje e jashtëzakonshme, e shkëlqyer, e për 100 vjetorin e lindjes së Kadri Roshit, dhe u botua dhe një libër. Që u përmend këtu më herët dhe nga Zoti Paja dhe nga Zoti Bombaj. Çdo më tregosh për librin e di që ma ke sjell, e di më sjell librin. Jo, nëse ke fjalën për këtë. Për atë e kam, Për atë e kam fjalën. Po kush tha që ta kam prur ty? Ah, mirë, ke sjell sa për treguar. Dakor, mi mendova, nuk ka problem. Merre, po ta ja publikisht, ta marrin vesh të tërë. Nuk të kam dhënë akoma shënim, po do të ta bëj. Mbas. Do të ta bëj shënimin patjetër. Mbas, pritet që mos të bjerë drita keq. Çfarë ndodhi në këtë mbrëmje e shumë të bukur të shkëlqyer të organizuar? Nuk e di. Nuk po ti aty. Sepse, po pikrisht pse isha aty, nuk e di, sepse i dashur Ardita jam marrë me çdo detaj, me çdo hollësi të atij aktiviteti, dhe ngarkesa ime arriti deri aty sa që unë nuk shikoja më. Nuk shikoja nga sytë, isha këthyrë në autom. E tërë vëmendja ime ishte të nderoja në 100 vjetor babain tim dhe aktorin Kadri Roshi. Dhe bërë shumë. Po, në bazë të fjalëve të tjerëve, se unë edhe nuk merrem me tashë teme, po ja që i dëgjova këto, më thanë që bile dikush, një mik i familjes, më mori në telefon para dy ditësh, dhe e ka thënë në mënyrë më koncize, më të bukur ndoshta. Halal buka që t'ka dhënë Kadri Roshi për atë që bëre. Shumë. E, për mua kjo është... Bashkohem. I dashur Zoti Roshi, më bënë që pushtive, kur tra... Kliti. Në fillim, pyetja e parë. Kur e kuptove ti që Kadri Roshi i tatë, ishte Kadri Roshi. Ky personazh i jashtëzakonshëm... E kam kuptuar voni, dashur, sepse edhe vetë Kadriu, kur nuk mendonte dhe nuk thonte, edhe më keq akoma, që unë jam i madh, unë jam ky, unë jam ai, i jo. Me modestia ishte... Kadriu thoshte vetëm një fjalë. Si që bëj unë bëni dhe ju, punoni. Pra... E ka thënë Kristaq Mitro, është edhe në dokumentarin që u shfaq atje, që ju drejtua, Kadriu, profesor, stopi, tha. Profesori është në shkollë, këtu profesori e ti, tha. Po mirë, tha, si e ndjen veten tani, tha, mbas gjithë tyre, s'kam bërë asgjë, tha. Ky është i pari, tha, që po bëj, tha. Çfarë iku? Çfarë do bëjmë një gjë tjetër të bukur, të mirë, që t'i shërbej artit edhe spektatorve? E me që jemi të shërbimi i artit dhe spektatorve, në gjykimin tënd, Kliti i dashur, duhet të di, cili ka qenë roli që Kadriu ka vuajtur më shumë? Mund të them pa frikë, se edhe i do të thonte, po të ishte, jo që ka vuajtur, që është torturuar në mënyrë të të mërshme, po. Ka qenë pikërisht roli që i vodhen, Arturo Ui. Dhe ka shumë njerëz që thonë... Kontekst
Jo, situatës. Ka shumë njerëz që thonë që ç'ne Kadriu Arturovi, atë e ka bërë aktori tjetër. Pra, thonë për aktorin që doli dhe e bëri në televizion. Por, Arturovi i parë shqiptar, në Mozga Boj në shkurt të 71-shit, është Kadri Roshi. Kërë roli që ka vojën? Por edhe roli i ti ndoshta do të toja kuror. Arturovi. Arturovi. Ka e Zopin, ka... Po, Qudiqmi, ka... O, të ashtë janë 180, nuk i kujtoj gjotë. Dot. Po në film? Plakun Mere. Plakun Mere? Po. Sepse po të shikosh Plakun Mere, në një këndë vështrim të parë, është një figurë abstrakte. Nuk i përket, asë të sotmes, asë të djeshmes. Ai është mes katrosh abstrakt. Dhe hajde tashti, mishëroje, jepi mish, gjak, frym, lëkur, të tëra, një personazhi që është flu, ndoshta mund të thuash. Dhe e kishte sfidë të madhe. E kishte dhe e bukura e tija ka qenë se gjithmoni kanë pëlqyer sfidat. Jo që të nesmen të triumfonte me to e thonte, a, e pati jo veqa bëra una? Jo. Jo, i pëlqenin punë të vështira. I shikoni këto vijat të vogla këtu? Janë 20 varre të hapura nga asmëria. Po shkopi më thot, se do hapin edhe 4 vijat të tjera. Murati, ju ndau si 4 qenja nga kopeja dhe po ju shpije në malë që t'ju haj ujku. Shkoni! Në çdo rol që bënte, ai thellohej në kulturë, sepse kultura, thonte ai, është një nga shtyllat kryesore të aktorit për të ecur përpara. Ndryshe do jesh intuitiv, do jesh, hajtë me hamë, a ta bëj kështu apo ta bëj kështu roli? Jo. Jo. Vetëm për Arturovin, mund të them me gojën plot, ka studiuar kushtet ekonomike, historike, politike, shoqërore, fizike, bërthamore, të tëra çfarë ishin, më mirë se sa një historian i asaj kohe. Se ndryshe nuk dilte Adolf Hitleri me emrin Arturovi. Para se të shkojmë në reklam, kam duhet të cek pak jo shumë një temë që është delikate për tjetër. Do doja të dija, çfarë ndodhi para, gjatë dhe pas periudhës së riedukimit? Kadri Roshi në atë periudhë ka qenë në kulmin, do të thoja, të karrierës tia, sepse kishte në dorë armën më të bukur, më të fuqishme, më të vështirë, sfidën më të madhe kishte Arturovin. Tani, pse u bë ajo? Duhem pyetur ata që e bën. Ja, unë duhet të di më shumë për jetimin e Kadri Roshit, se sa pastaj arsyet... Ishte një thik, jash zakonisht e ndoshta derin kufite të pa përbalueshmes. Këtë heqish nga skena, një aktor, 20-30 sa vjeçar, një nga themelusit e teatrit, dhe ti thuash një sa ishte Kadriu në atë kohë, 50 e kusur vjeç, do shkosh të riedukohesh, do më fali, po kujdoj që t'ja thua shtu sot, që pa thua mërë, thot? Êshtë një fyri, është një... ishte një shuplake e pa merituar për të. Me periudhën e çpënduris e dim të regjimit të kohës, po dim dhe këtë tjetërën që u përpoqën t'ja ishtë një skenën, po i skenën e rindërtoj vetë aty të kuzira ku e quar. Ka qenë në OANA, Oficina Automjetëve të Ndërtimit, ndërmarje që nuk e dinte çfarë ishte jeta artistike, po me gjithë se e kaluan kandidat partije, pra partia i jepte detyra, dhe më shumë ndoshta me iniciativën e tija, ngriti grupin e teatrit, dhe ka vënë koha e komisarve, të Thanas Borodani, më zgaboj, dramatizimi, dhe shfaqja është dhënë në Teatr Kombëtar. Dhe për çudi, nga 565-56 vënde që kishte sala, atë natë ditë mërkurë,
shfaqja ka filluar me mbi 30 minuta vones, dhe për herë të parë në historinë e atij teatri, të dy dyert e jashme, që janë, ishin si dyert kështjele, kanë rënë në tokë. Në vitin 74, kujdes këtu, dy kordona policie nuk mbanin dot njerëzit, dhe në salë ishin mbi 1000 vetë. Dhe inspektorët frisni nga lozhat, hajde mos zbrisni se do bie. Zbrisni poshtë. Se po shqyrë teatri. Se o ka tu kërcit teatri. Sepse ishe nga Tirana, ishe Tiranca i zotria. Jemi Klini Roshi në studio, kemi një pushim të shkurtë të reklama, është do kthehemi pas pak për pjesën e fundit të programit, mos u largoni, po flasim për më të madhin e më të mëdhenjve, Kadri Roshi. Gjergj, e mbyllët me apasionatë. E mbyllët me pa. E mbyllët shumë me mbyllësi. Faleminderit shumë, sot ishit jashtëzakonshëm. Si gjithmonë, Gjanëm, po sot ishit jashtëzakonshëm. Në përgjithësi, jemi në studio me Klini Roshin, me të birin e Kadri Roshit, nëse na kapët të rinë në fund të programit. Keni humbur program shumë të mirë, po mund të na shihni në YouTube. Dhe në ritransmetim në Rrjetet e Shqip. Se desh nuk ju a thash. Sot kishin detyrë të vështirë, po thoja, i dashur Kliti, sepse në përgjithësi ne marrim një film, trajtojmë një film dhe kolonën zanore të atij filmi interpreton orkestra. Ndërsa sot me këtë mbrëmje të vogël, modeste që u përpoqëm të organizonim in memoriam të Kadri Roshit, orkestra kishte dorë absolutisht lirë me maestro Saraçin në krye dhe me Gjergjin, që të zgjidhte pjesët muzikore që donte dhe u zgjodhën këto të katërt. Njëra më e bukur se tjetra. Njëra më e bukur se tjetra, patjetër, kështu që kjo dordokitje vjen shkon vetëm për ju. Mos u ngrini në këmbë tani si në festival, se nuk ka. Kit. Doje s'doje, do që gjurmët e qyteti u futet ti në Akademinë e Arteve. Konkurove, fillove shkollën dhe studiove ty. Porosia e parë e Kadri Roshit, për Kliti Roshin, cila ishte? Data 1 shtator 1984, ora 7:25 e mëngjesit. Biro, ku vetëm të? Shkollit. Vetëm një këshill do t'ja pëtha. Nga që kisha luajtur shumë në për grupe amatore më thetë të thashë, di tha, ke mësuar tha, di shumë tha. Por një gjë tha, kur të vesh atje në shkollë tha, nuk di asgjë. Do të vesh për të mësuar,
dhe jo për t'i thënë pedagogëve tu që shiko se unë di. Vetëm kështu do të arrish të mësosh dhe të nxësh. Ndërkohë, procesi i punës së vet Kadri Roshit, shumë singular, shumë i veçantë, këmbgulës, na tregoi Zoti Bombaj pak më herët që ai edhe në të gjithë rolet e tij vazhdonte bënte ushtrimet aparatit folës. Po dhe metodologjia ishte e veçantë sepse mbaj mend në një bisedë që kemi bërë edhe dy më herët para se të vinim për në program, për mënyrën se si ai ti mendoje që të recitonte, po ai në të vërtetë interpretonte fabulat. Po. Si ishte i fenomeni? Ka qenë në periudha kur vihe në skenë Del pra dhe Rusht, që spektatori e njep me titullin Ezopi. Fabula është një gjeni e shkurtër, por e vështirë, sepse kërkon thjeshtësi, asin filozofi tjetër nuk ka. Thjeshtësi, sa më thjeshtë, sa më... Tani, ku do të gjenta i fëmijën? Ku do të gjenta i një dikë, që të provonte dhe të gjente ku i ishte me fabulat? Atëhere, e them edhe një qip me shaka, realiteti pa diskutim është, bëhe një baba i mirë. Shkoja në krevatin e dy prindërve, dhe më vini në mes, hajde se do të tregoj babi pralla. Ue, që gjithi i këtet në tregoj pralla. Ku kishte koha i në tregon dhe pralla? Dhe e kishte me racion, sot tre. E kuptove? Jo. S'pas kam bërë gjë. Tjetra, e kuptove? Po, këtu që në kam rregull. Kjo është mirë, po. Po, këtu edhe këte e kuptove, edhe kjo në rregull. Dhe do uli, do punon dhe ma që unë nuk kisha kuptuar akoma. Deri sa unë ta kuptoje. Sepse merte ty fmi, pikërish për atë loj... Fëmija është qënë jam më e brisht, më e pasë, më e sinqerë, më naive. Që nuk ishte fare rëndësi peshe e kusht e cilit aktor kishte ishte për para, që po të regon dhe një falu, jo, se kuptova, se kuptova. A i donte në një farë kuptimi të arrinë të qëllimin e ti, që e realizonte në skenë në përmjet fabulave. Falë, Dhelpra dhe Rusht, fabula. Po ka një moral në fund. Po që nësi ka, kujtja themu, na e kuptuan këta tjerë. Po, ka qështë, kjo është detyra ime si aktor. Kliti, në rafshin human, cili ishte pengu i madhi Kadri Roshit? I vetmi peng, që nuk e kishte vetëm si prind, po edhe si aktor, ishte që të më shikon të mua në profesionin tim. Gjë të cilën, për fat keq, nuk e arriti. Kede... Sepse konjunkturat shuji ishin, dhe vazhdojnë prapë, jo se u zhduken, dhe për arsye nuk t'i lëm, unë ngela pa punë, u hoqa nga puna, isha dhe u hoqa, nuk isha më, vajta në Greqi punova argat atje, erë një moment, mbarova, u ktheva këtu, punova në ambasadën tonë në Athinë, u ktheva në Shqipëri, erdi dikush, ku jetha me punë? Në rrugë i tash. Edhe në SHTPI i tash. Qa është këta? Është ndërmarja më ere i tash. Në shtëpi. Ndërhyri. Në SHTPI. Ndërhyri, pa mërësisë në bas dy javësh e u largua nga jo detyrë vajti në një detyrë tjetër, por, po besoj për hirë të respekti që kishte për Kadriun, ja la, ati që do të vinte, dhe erdi një ditë më në fund që unë filova. Por, Kadriun nuk ishte dhe nuk më pa. Nuk të pa, do. Por, a i prap më ka parë. A i sigurt, e sigurt, nuk ishte ka. Në fund fare, po të bëjtë një të pyetje që i bëra edhe Zotit Paja, edhe Zotit Bombaj. Zotit Roshi. Po pse shumë te që ti pyetë që ato të merë Jakopje? Po, në masës. Se jemi në mësim dhe. Si pas te, cili ishte roli më i mirë i Kadri Roshit? Më duke se e thash. Në kinema. E thash. Ma thuj pra. Plaku mere. Pa, e ishte me i vështiri, të shqip me i miri. Ku ka vështirësi, ka edhe nivel. Sepse ai nuk dinte kur, e vetëmja gjë që kishte. Ai kishte 2-3 ndoshta, po ishte një njeri jashtëzakonisht konsekuent dhe që kur
edhe kur mori atë mas që u dënua, që ishte shumë e rëndë për të, këmbët nuk ju thyen. Deri në sekondën e fundit, deri në frymën e fundit, ai kishte këmbët hekur. Nuk dorëzohej. Moje bandilja, moje qefshi, moje fshi, no da ja këdne. Da ja lede, moje oko bandi, bandi lede, johole. Ani, ani. Știi, băi drejtori, tu nu-ți ești zemăr mie. Ani, ani. Cdo, kam porosi nga komandantë yn, që komunisin që ka prurit birë suriaj, ta largësh sa më par nga fshati. Ndryshe, balis më banë përgjësi për atë që mund ndodhë. Po pse, që mund ndodhë? Qeta ka rrethuar lagjen, dhe po nuk u bindet, do të hapë zjarë. Shtu në që nga punë, e? Do me thënë për në kërcënon bari, për i vëthikat maj më maj. E, po mirë. Shkoj i thuaj komandantit tënë se Murat Bëndja nuk e jep komunistin, po e mbron me kokën e ti. Ndryshe thuaj Bëndra ti. E more vesh të shti? Pa. Shporu. Shporu! Nuk themi që të bëjmë luks të madhë për ndërtimin e një vepre edhe të lëmë disa vepre të tjera që janë paj të nevojshme. Por ama më falni, jo sot të ndërtojmë një vepre edhe nesër të themi që bëmë. Pa mund të përbaloj dot një pun të tilë. Një kantier si pas projekte që në paracitit këtu pak më parë dhe që e mbrojti maq fanatizm shoku Emilia dhe ndonjë tjetër? Jo shok, nësë një mënyrë jo. Kushtë edhe këtë letër? Zoti Vasili Kosi. Po, unë nuk e di se shto të letra. Sap letra unë, se është në luar. Marë edhe japë. Ja, zotri, këtë punë pa fajsh me bëj unë. Marë edhe japë. Të më besoni, zotri, unë vetëm Miqo Varfanjaku merë edhe jepë. Vetëm kaqë. Marë edhe japë. Faleminderit Titi Roshi që ishe me ne. Faleminderit unë juve. Faleminderit për kohën. Nuk di sa gjëra duhen thënë për Kadri Roshin dhe në fakt në fund programit ne përgatitëm një monolog relativisht gjatë për ta mbyllur këtë program, këtë episod të kur xhiroj një film in memoriam për Kadri Roshin, po vendosëm në fund që askush nga ne, as më pak unë pastaj, nuk e meritonte që ta mbyllte programin me monolog. Kur monologu ishte një nga armët e forta të këtij aktori më të madhit, më të mëdhenj, e thash. Un po e mbyll me një frazë të tij sot. Është nderi i madh të jesh njëri. Këtë thoshte Kadri Roshi. Faleminderit që ishit me ne. Ju këtë ishkë këtë programë transmetohet në rrëtëshë Shqipë. Do të takojmë sërish në shtunën tjetër me një tjetër film të kinematografisë shqiptare me të tjerë të ftuar në studio. Natën e mirë. Të djelë të këndshme, se vire të djelë.